Kontribute në shkencë dhe diplomaci shqiptare është libri me 24 shkrime në formë studimesh dhe kapitu ishtë mirëfillt i profesor Ksenofon Krisafit, i cili nga këndvështrimi dhe optika e specialistit të së drejtës ndërkombëtare dhe studiuesit të çështjeve diplomatike shqiptare, sjell para lexuesit emrat më të spikatur në këtë fush. Ky libër i kushtohet pikërisht këtyre njerëzve të mëdhej të Shqipërisë sonë të sotme, si fjala vjen Albin Puto, Luan Omari, Nasho Rugaqi, Alex Buda dhe të tjerë njerëz që kanë vënë themelet e shkencave historike dhe juridike në vendin tonë. Profesor Krisafi, autori shumë botimeve, referatave e punimeve shkencore në fushën e diplomacisë dhe të drejtës juridike, është një maratonomak diplomatik që ka përshkruar shumë vende të botës e ka përcjell nga afër ngjarje që e ndryshojnë atë. Në dorë ka librin e tij të fundit, për të cilën ai jep më tepër detaje. Kam një vepër që mua m'pëlqen ta quaj nga më të rëndësishme dhe më interesantet. Ajo ka të bëjë me angazhimin tim jetësor. Unë përgjithsisht jam marrë me diplomaci dhe kjo më ka dhënë atë privilegjin dhe avantazhin që të vizitoj shumë vende të botës. Profesor Ksenofon Krisafi ka merita të veçanta në fushën akademike, ku sot është dhe antari Akademisë së Shkencave. Për vetë emrin dhe origjinën nga i vjen, Gjirokastra e ka nderuar me titullin qytetar nderi.